Sot, me fillim në orën një mëdjetë, do të mbahet faza par e garës e inteligencës e ureka edicioni i shtatë, për të na të më shumë rreth kësaj gare. Me mua në studio është Zotri Fejmë Hoxha, drejtori i gjimnazit Hasan Nahi. Përshëndetje dhe misin a keni ardhë. Përshëndetje, një falim dhe e përftesë. Pra, është edicioni i shtatë që mbahet kjo garë, me qëta të, të shkurtimisht për ata që ndoshta nuk e kanë shumë të qartë, për shfar gare po flasim? Gjimnazi Hasanaj që vepran që 7 vite në kodrë të fondacionit të edukativë rësimorë atmosfera këtu në Prishtinë, sot organizan për të shtatën herë më radhë edicionin e Oreka, që në me stodani në kërkim të gjenive të Kosovës, dhe vëqantar se kjo përbëd nga dy faza, faza parë është sot pra në të gjitha komunat të Kosovës, do më në pada E, në orën 11, rreth 2.000 aplikosi si që kanë bërë këtu në faqen tonë, do të marrin pjesë dhe e, gjithashtu aty do të kemi edhe, edhe pytjet e logikës dhe matematikës. Me, me një fjalë, kjo gara është me karakter sfidus për gjithë klasët e nënta, dhe mështë të cili nëzënës i cili ka dëshiruar dhe ka aplikuar në këtë garë, sot mund të zbëroj talentin e ti dhe mund të bëhët pjesë e kësaj gare dhe manë pëse jo edhe në, në të ardhë. Në të është kritë vullnetare, gjitha ta që kam pasur të shi, kam pasur mundësi që ta aplikojnë, uh, ta është pra faza e parë, a par, uh, mund të ketë aplikem të atyre që nuk jam bërë pjesë e fazës e parë për në fazën të që është në Mars, apo është kontuiniteti? Të drejtën ka prej disa nëzënsët e cilët uh, nuk kanë mundur të aplikojnë online në, në internet, pra s dhe aplikim ka shenë falës, nëma. nuk ka pas asë një obligim dhe në kërshi e urekes. Mirë, për me gjithat, atat të cilet nuk kanë aplikuar online, ata mund të vinë Aha. sot në provim, mund të parashitën dhe ne mund të mundësojmë kushtet që edhe pse nuk kanë aplikuar online, mund të marrin pjesë në në kuizin tonë apo në garen tonë. Si që thashtë më herë, dhe dhe kuizi e oreka, bogara e oreka, e ka dhe të qëkurën e, e, e saj, do të thot në fillim Gjimnazi Hasanaj do më në gjithmonë ka sinuar që të sijl kreativitet në arsim dhe edukim, dhe njëra prej atyre rezultateve që ka sijl dhe marrë ka qenë edhe vetë Kuize Eureka, pas shumë konsultave që kemi bërna me stafin tonë, dhe kjo në ka dimuar neve që në fushën e arsimit, do të thot në tregun e arsimit në Kosovë, të sijlim dishka të rejtë, si që është për shumë Kuize Eureka, Kjo ndoshtë të mund tjetë hapi i parë që ne kemi bërë dhe manë në, në lidhë me këtë, sepse ndoshtë të mund, nuk është arsishme vetëm në matematikë dhe logikë të svidohen këta të ri. mendoj se duhet të svidohen edhe në fusha tjera, si në masë në gjuhën dhe letësin Shqipe dhe në, në lënd tjera të cilat, neve si popullë në interesant, si kom në interesant që ti sëndërtojmë vlerat tona të popullit tonë për të ardhme në rinjës tonë dhe si që thashtë edhe faza e dytë është, do të tëtë me 21 mars, do në gjithë të nëzënës që sëtë do të hyrë në orek, do të finalizohen me 250 nëzënës finalistë, uh -huh. dhe me pasaj këta do të nështërohen edhe një provimi tjetër, që është në Gjimnazin Hasanani, prap, prap në orën 11 me datë 21 mars, e me pasaj do të kete dhe një gala për Gjitha në gjithë që do të zhvillohet për shpërblimet që do të jipën, sepse ka dhe shpërblime për ata. Dhe të të janë të stimuluar, le themi, për një uritet dhe për rezultate që do të tregojnë. Tuk e që edicion i shtatë, mund të vreni një rritje të interesimit, apo është plaka shumë i njejtë nëmri i aplikantëve? Me thënë drejten, kur kemi filluar ne këtë garë, kemi mënduar se do të ketë pak, edhe kemi, jemi befasuar me pjesmarjen, i jasë zakonëshme të do dhe në rritje e siber, për shambull, duhet të cek me qenë se shumë e rëndësishme, këtë vit drejnë nësi, për shambull, ka zanë vendin e parë për aplikim. Mm -hmm. Dhe thotë të është numër një për nga aplikantët, dhe kjo është një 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 lajmi mjë, sepse ne në realitet kemi pritë u dhe prej qytetën më të mëdha, që të marrin pjesë më shumë, me gjithat ka pritë u dhe si nështë të hezitojnë. E thëmë drejten, Kosova ka, ka një një rinjit të shëndosh, ka një rinjit cila duhet të orientohet ka mira, gjithë mon duhet të orientohet ka dobishme dhe mon, dhe në këtë rast pa që orientimi në gjithë të tërë nga vetë mësus, nga shkollat, nëzitja tërë, motivimi tërë për të marrë pjesë, është një së ardhë dhe gjithë si edhe për neve. Ne edhim, kur kemi qenë moshtë të re, gjithmonë kemi pjytur pëse nuk kemi gara që nga sfidojmë vetën, gara që ne motivojmë vetë për të ardhën tonë, Por atëherë, ndoshta për shkak të rëthanave që kemi jetu, nuk kemi pas një mundësi të tjetë që ne të sfidojnë vetën. Dhe kjo është një mundësi e mirë që në zënësit tanë sot të sfidojnë vetën, edhe ata që nuk kanë apliku, uh -huh. unë mendoj që do të ishte mirë së ardhë që të shkojnë, të aplikojnë atje dhe ata mund të marrin pjesë në në kuizin e orikë. Pra ka ku edhe dy orë dhe ata që janë duke nga pa edhe nuk kanë pasur mundësi ma apliku, mund të shkojnë në shkollat e tyra, apo jo në shkollat uh, ku veqevijojnë në mësimin dhe mbahet uh, aty kjo gajrë. Nga anë teknike, uh, unë fillimisht duhet të falendori fillimisht uh, drektorit gjitha drektorit të arsimit, por në bitë gjitha dëshirit të falendori Ministrinë e Arsimit e cila që 7 vite nga përkra neve në vazhdimësi e siper, Por të një të një edhe drejtorit komunalet të arsimit nuk duhet të harroj gjdo shkollë që ne kemi shkuar në këto dy muaj, sepse është e sfidu si jodëm për ta themi këta në zënë si sëtë do të hy në orën një mëdhet, por është sfidu se për neve që e kemi organizu këtë garë, do manë për stafin tonë që e falendarej dhe stafin, por për gjitha shkollat tek e tek në gjithë Kosovën, e, të cilët ne i kanë hapë dyrët dhe i kanë parë shumë e dubishme dhe manë për, për i njën tonë, dhe kjo është tepër për në mjësë ardhur, dhe besoj që kjo event do të vazhdoj edhe në tarmen, sepse kur kemi pasë se qëfar dubi e ka dhe për të rritë, ka shenë me të vërtetë befasu dhe për ne dhe për shumë zona, për shumë zonat rurale që ne i parajgjikojmë se ndoshta nuk bëhet puna tje, apo nuk punohet nga në mësuzve, Mendoj që jemi të gabuar për asy se kemi pas në zanës të cilët në eurekën 3, nëse nuk e gaboj, ka pas në zanë vendin e parë për një zonë rurale dhe manë, që është dhe dhe pa, pa dalim mes atyre që mendojnë që qytetja po fshati mund këtë dalime mes tëre, s'paku fshati dhe manë për shkakti i thesis që bëhet ati dhe fokusohen më shumë të këmsimi, si sa të këmsimi, në qytetë apo humbja kohës me Me, me veprimet të cilët janë të pa për rinjën tonë, sigurisht që kjo indimon më të vërtet rinjës dhe indimon të rinjën. Në vjenë mirë, sigurisht dhe Zotri Hoxha ne ju dëshojmë sukses edhe për këtë vitë, edhe shpësë që si shka të shkoj mire më barë, do alin sa shumë a, në zënës të sukses shumë nga kjo garë. Ju falendroj shumë që gjithet kohë të ishtë pjesë e programit. Të. Ne gjithashtu ju falendrojmë që në mundësoni një hapsirët e tijilë, sepse <coughs> gjithmonë kemi ardhë të dhe kemi parashitur platformat tona të arsimit, si të mos në emër të gjimnazit Hasanoj, ju falenderojmë shumë Kale dhe ju dëshëmë më dhe ju sukses. Shumë falem dhere, si shte knajësit. Në ruar shikues, në vazhdim do të kemi mundësi të shohim uh, kronikën e lulleve, si kurse gjithë do të shtu në kuadrë të programit të mëngjesi si kronikën, e cila në si të ndryshme rrëth kujdesit të lulleve dhe vjene përkaditur nga kolegja jo në dita. Të ju jo për mbjellin e lulleve të se qëfar duhet kemi parasyshe, kuptojmë në vijem.